Bashku atë kalojmë tek intervista e tuaj për ditën e sotme. Kemi një personazh shumë të veçantë, e ndërtjera dhe shumë humanitar, i cili po na pret në linjë, është Riad Sinani nga shteti Mitrovicës, i cili ka bën një gest shumë human për cilin do flasim në detaje sot. Mirëmëngjesi Riad, fillimisht si je? Mirëmëngjesi Riad. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Atëre, na nuk e tregum gjestin që e ke bo, po pe tregojmë tani. Kem bledh 1769 euro vetëm ditën e djel në pushim që ke qenë, që e ke hap lokalin tëndë, edhe që i kem bledh për 2 vjeqarin vëglushin nga Mitrovica, po besaj nësë është dhe vëglushin. Vëglushin nga komuna Sjendorojt. Ok. E kom pasi iniciativë tjese. Të tonë më mënu ka pak për jo edhin e vogël bachë. Aja është të luftu me një smunë e baja gjetë rangë, po që ka dorë zote e je ka përfundu operacione, mjekët ka thonë se ka përfundu me sukses, vetëse duhet me pritë edhe analizën, tash dere delë. Po. A fillime është që shemon e gjithë këtë iniciativë, duke di që djela është pushim për shumë ka? Si e mon e lojme në për vëglushin e dhe qështë e filove iniciative? Po, e kum po lojme në edhe hina e lezova, kërë pash nona e Joelit është shoqe e klasës që kam pas në gjimnaz, edhe më dhimë si rast, po për mu, dita e djetë ka qenë dita ma e mire mënshme. Thash, që mësë me mon iniciativ t'il, thash, kur kretja në përshema, po den, edhe vendosa e qita lojmin edhe për mes internetit, gjithë punat ka është bo, në lëkullin tim, nuk ka posë shmim, ka t'in koca e vendosa të, kush sa ka posë shmunqim, i lëm, shmim nuk ka posë, unë për vete e kum planifiku, dherën 500 euro me shku shuma, po me se pëm shpërndo lojme një lajmru disa shuk, disa jarana, edhe shumë shpetë është bo shuma 300 euro, 300 diri 350, cak nuk po më në dit, edhe thash të po këtën një 600-700, aden këmë i arritë, thash ditën e dilë, a për që shkën shuma 1769 euro, asa onër nuk e këmë po. Sa mirë që e ke marrë këtë iniciativë dhe e ke bërë këtë gjestë kaqtë mirë, e ke pritë të vetë nga qëtëtarë që kanë marrë atë shumë në lokalin të në atë shumë qëtëtarë? E kom pritë një vizitë, baja këtë mirë, po ju edhe ashtë. Se prej ora 8 më nxezë, kur kom marrë dhe kom hapë lokalin, e kom gjithë njerëzit të dera, derin 12:10, e kom përfundu njerën e fundit. E ku marrë vekturën, ju më shkuj ku marrë familjartë, përka që është gjyshin edhe tezën e Joelit, edhe i ku më dërzu të hollat. Në regull, qësh e priti familja gjithë këtë iniciativë, ka që të mirë të ndën? Mirë shumë, valla, mirë shumë, se qëre, vetëm starti është 30.000 euro. A vëllën, vetë sala e operacionit është 30.000 euro. Po shpenzime tjera, ku jënë varat, ku është pëndrimin spital, ka të tjera. Shumën prej 30.000 euro e ka rritë lindrit misini me djemë të Mitrovicës edhe me disa bashkëpunëtorë, ose ma mirë me thonë djemë të Halil Kastratit. Po tjera të metët në asistetar, mja një muka pak, se valaj shumë është. Riad, ku është duke u shëru vëglushi Joeli? Në Turi është për momentin djekë të një operacion dikon ka zotë rrëth 5 orë. Oke, ki informata se si është tani Joeli? Mirë, kom bisedu edhe me familjarët e tyne, mirë është për momentin, të është gjendje njën të përqilë, dhe që presin analizën mas dyjave dhe lë rezultati, do është zotë më dollë që është matë mirë. Shpresojmë dhe ne që do t'i dele dhe analiza Joelit mire, do t'ketë jetë gjatë, shëndetë, bashkë me prindërit edhe me familjen. Po pse jo, iftojmë edhe krejt qëtëtartë edhe krejt shikut që përna ndjekin të anë që me indimu Joelit sa të kenë, se nuk ka ma mirë se me indimu... Ku munden ndërko nëse vetë më kanë dëshirë edhe vullnet të mirë shikus me indimu Joelit edhe familjes të ti?
Po e kanë, e kanë për mes Facebook-ut, është bërim qarkaj, edhe dizare syla qarkaj për mes Facebook-ut, jenë numrët e telefonit, jenë letë kontaktujnë. Janë për një drejt e Joelit, po besoj. Po, bërim qarkaj edhe dizare syla jenë boka dhe nëme Joelit. Në regull, atër krejt ata që dojnë me ndimu mundën me hy qështa dhe riadi që jepi informacionet. Për me ndimu Joelin e vogël. Po për ndryshe Riad, përmen nuk e di nëse pa të vlasi me përmen gjatë intervjisës se gjithë këto tolla janë blenë nga lokali jëtë dhe puna jote si berber, traditës e djelë, që shë e thamë dhe me herët, sa vite ka që të e bënë këtë punë? Vesh në shqarëm të letë të pëjë, lëmi ka qenë për ditën e djelë, apo denë? Po qytetarët kanë fillu ka pak me ardhë prej ditës premtës. Premtën më nxezë ka fillu një bashkëqytetarë, tha unë e ditën, tha nuk jemë këtë, tha që ku me shku për rrugë, tha veç po të dëshirë, tha sa dhe pak, tha me kontribu. Do me thonë, prej të premtën më nxezë, arë ka ka qenë në lokale vendës. Po puna e modhe është botë dilër. Puna me madhe është bët gjelën. Oke, mundësh më na folë edhe pak për punën tajnë, që shta dhe vjosa, që sa e bëne punën e berbere, që sa vite? O, me tregu që sa vite, këtu ku jemi vendosë, anë tetori bëjë 20 vjetë. 20 vite, si berber. Në shtetin e Mitrovicës. O, mas pari ka fillu vlo, unë kam qenë si ndimë, në atë kosë, unë kam shumë i vogël. Unë e këmë fillu praktikën që është klasën e 7. Po. Që nga bërë goxha vite, që ju e ushtroni profesionin njëte, po besoj dashuria ju ka majtë aty ku jeni. Valla për tjetër profesion nuk e punoj, për t'kallë dhe i. Në regull, është mirë ko dashuria për profesionin, kalën edhe në një fazë tjetër si kjo e jotja, me kontribu edhe me mendu edhe për të tjetët nga duart edhe puna jote që e ke bërë. Faleminderit. Po të falenderojmë edhe na për gjestin që ke bu për Joelin, edhe faleminderit shumë që ke gjithë ko për intervjistën për lidhjen direkte, po të përshëndesim e po të urojmë shumë suksese e shëndet. Punë të mbarë, janë. Faleminderit. Faleminderit, shpresoj të gjithë iniciativën e valam e fundit, shpresoj që gjithë kolegë, gjitha drejtimet të dolin në ndimë se për neve ka pak për ata janë shumë. Për gjithë ata, ju veç për Joelin, për gjithë ata që jenë pregë nga zdo se mundje janë shumë. Unë e di vetë, unë kam posë vetë pak se të rrëshë e ti qka shme konë shumë. Faleminderit shumë, Riad. Faleminderit gjithë që të ditë një trojitës. Tonë, kaleni mirë. Ishte me neve Riadi, një prej berbereve i cili ka kontribu. Me cilën biseduam në detaje. Para se me përmbyll, po ishim dalë tek Facebooku që mundën me hi emri dhe mbi emri i prenderve të Joelit. Dizare Syla Qarkaj është emri i nënes, ndërsa i babajt Burim Qarkaj është emri i babajt të Joelit, ku mundën me hy edhe me i kërku edhe me... Po, ashtu si që tha dhe Riadi. Po, mundën me hy, me i kërku në këta emra në Facebook, po aty tha mundën me gjithë edhe një numër kontaktus të prindërve të Joelit, e ndërko gjithë jo që keni mundësi, pse jo, pse mundës me bu një gjestë të një. Po, që po e shojnë profilin e babajt të Joelit, Burim Qarkaj, kjo është fotografia e ti, edhe këtë qenë ka Joeli i vogël që është i prekur nga tumore, që po shpresojmë që shumë shpejt do të shërohet. Po, tani do të ndalemi tek diçka tjetër, pas kësa interviste. Do ndrojmë krejtësisht atmosferë, kemi këngën e Petre Qarkajgjiut, Natë e Gatë.